Keni nevoj për një imunitet të cili mund të mbështeteni? Vitamin C Complex me zinc dhe vitamin D. Formulë inovative, e lëngshme me piperin për absorbim maksimal dhe mbrojtje të plot. Natura Therapy, sinergji e shkencës dhe natyrës. Numri i personave që vuajnë nga alergjit vitet e fundit është vazhdimisht në rritje. Ënkje e hundës, kruarje e hundës, të shtitjet e shpeshta, koll irrituese, lot dhe kruarje e syve, janë simptomat më të shpeshta me cilat përballen çdo ditë 1/3 e qytetarëve. Ka vite që kam probleme alergjit. Kam provuar dhe kam përdorur produkte të ndryshme, por ose nuk kam pasur ndonjë efekt ose kanë qenë afatshkurte. Prandaj, edhe shumë shpesh kam qenë me terapi nga rekomandimet e mjekut. Çdo vite më shumë njerëz vuajnë nga alergjit. Kokra e polenit, pluhuri i shtëpisë, myku, kafshët, ushqimet e ndryshme apo kimikatet e shkaktojnë një sër reaksionesh alergjike, që nëse nuk trajtohen, mund të çojnë në probleme serioze kronike të frymëmarrjes dhe në zhvillimin e astmës, apo edhe në reaksione kërcënuese për jetën. Përdorimi i antihistaminëve dhe kortikosteroideve nuk është i thjeshtë dhe ka shumë efekte anësore, por tani ekziston një mënyrë thjeshtë dhe 100% natyrale, pa efekte anësore, për të qetësuar alergjit dhe për të parandaluar shfaqjen e tyre. Ua prezantojmë Allergoprotect, një produkt bimor me ekstrakte unike bimore dhe vitamina për parandalimin, kontrollin dhe qetësimin e reaksioneve alergjike. Kombinimi i ekstrakteve bimore të gjengjerfilit të egër, kardamonit të zi, thujës kineze, hidhrës, aloe verës, me bromelain dhe vitamin D në Allergoprotect ndihmon në parandalimin efektiv të reaksioneve alergjike dhe qetëson me sukses simptomet e padëshiruara si lotim të syve, kruarje e hundës, koll, tërshtitje, ëntje dhe acarim të lëkurës. Telefononi tani dhe porositni Allergoprotect për vetëm 3.490 lekë. Por kjo nuk është e gjitha. Në rast të telefononi tani, ju du të përfitoni një paketim Allergoprotect dhe një paketim gel aloe vera me ekstrakt nga aronia, falas. Po, mire keni dëgjuar, paketa prej 3 produktesh do të jetë juaja për vetëm 3.490 lekë. Transporti deri në adresën tuaj është falas. Allergoprotect kam filluar të përdor pas rekomandimit të familjes sime dhe pas vetëm disa ditëve përdorem, skuqja dhe irritimet e syve mu larguan. Fillova të marr frymë më lehtë dhe shumë normal. Allergoprotect përbëhet nga ekstrakte bimore, efikasiteti i të cilave është vërtetuar shkencëtarisht në trajtimin e alergjive dhe sot rekomandohen nga shumë ekspertë. Allergoprotect mund të përdoret në mënyrë parandaluese në rast të ndonjë reaksioni alergjik. Në dekadën e fundit gjithnjë më shumë njerëz janë ankuar për reagime të shumta alergjike, duke përfshirë zhvillimin e astmës si pasojë alergjive. Trajtimi që përfshin antihistamine dhe kortikosteroide ka një sër efektesh anësore. Prandaj, përdorimi i preparateve bimore që mund të ndihmojnë në përballimin alergjive është i justifikuar dhe i rekomanduar. Ekstraktet bimore në Allergoprotect së bashku me vitaminën D si imunomodulues, BAS, ndihmojnë në mënyrë natyrale dhe të sigurt për të qetësuar reaksionet alergjike dhe për të parandaluar shfaqjen e tyre. Duke marrë rregullisht Allergoprotect para fillimit dhe gjatë gjithë sezonit të alergjive, të gjitha llojet e alergjive mund të parandalohen me sukses dhe të menaxhohen mirë. Gjatë sezonit të alergjive, merrni Allergoprotect dhe mbrohuni me sukses nga alergjit dhe efektet anësore të tyre. Ka ekstrakte bimore si ekstrakti i gjengjefilit të egër, kardamomi të zi, thuja kineze, ekstrakti të hithrës dhe aloe vera që janë vërtetuar në kërkime shkencore se kanë aftësin për të qetsuar sistemin imunitar, do me thënë për të ndihmuar në stabilizimin e metabolizmit të histaminës, duke ndihmuar për të parandaluar ose zvogluar shqetësimin e reaksioneve alergjike. Prandaj, kombinimi i këtyre ekstrakteve bimore me enzimen bromelain dhe vitaminën D në Allergoprotect e bën përdorimin e këtij produkti një mënyrë të shkëlqyer, efektive dhe natyrale për të parandaluar ose qetësuar alergjit. Pra, mos prisni, merrni Allergoprotect në kohë, para fillimit të sezonit të alergjive dhe mbroni veten nga efektet anësore, lehtësisht dhe në mënyrë efektive, pa efekte anësore gjatë gjithë vitit. Telefononi tani dhe porositni Allergoprotect për vetëm 3.490 lekë. Por kjo nuk është e gjitha. Në rast të telefononi tani, ju du të përfitoni një paketim Allergoprotect dhe një paketim gel aloe vera me ekstrakt nga aronia, falas.
Po, mirë keni dëgjuar. Paketa prej 3 produktesh do të jetë juaja për vetëm 3490 lek. Transporti deri në adresën tuaj është falas.